Që Edi Rama mashtroi me kartën e legalizimeve falas në fushat, kjo u pa shpejt, sepse e deklaruan tellallët e tij sa po erdhën në zyrë. Por, që tapia do të kushtoj të paktën 2 herë më shumë, kjo u morë vesh dje në ceremonin të Edi Ramës me regji qëndrore. Edi Rama ka vendosur ulje në shpërdorimit të letrave me vlerë në procesin e legalizimit, nga 70% që ishte më parë në 30%. Pra, qytetarët do të paguajnë me para në dorë, të paktën 2 herë më shumë se sa në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike. Ka më shumë se 6 muaj që Aluizmi nuk bën asgjë. Madje, tapit që dha dje Edi Rama me regji qëndrore, janë tapit e përgatitura nga administrata e qeverisë më parshme, që a i malkonte dhe i baltoste çdo dit kur ishte kryetar bashkie dhe kur mbajti të blokuara për vite me radhë, mbi 6.000 dosje legalizimi për interesat e veta klienteliste.